Përshëndetje, shikues të nderuar, mirë se erdhat në emisionin Raos, në emisionin Bërt. Sonde e kemi të ftuar aktivistin e kahmëtshëm të çështjes kombëtare, po ashtu njës i thellë i zhvillimeve politike jo vetëm në Kosovë, por edhe në të gjitha trurit shqiptare, bashkëdhëtorin tonë që jeton dhe vepron për një kohë të gjatë në Shtetet Perëndimore, përkatësisht në Zvicër, zotri Hakim Morina. Përshëndetje zotri Morina, faleminderit që gjatë kohë të jeni pjesë e emisionit tonë në këtë ditë pushimi. Faleminderit, përshëndetje edhe juve. Gjithashtu faleminderit për ftesën që më keni bërë dhe për gatishmërinë tuaj për të njohur, për të njohur me qendrimin e mia me lidhje me situatat e përgjithshme politike. Jeni aktivist që nga vitet e 80-ta, që nga vitet e 90-ta një nga themelëst e Partisë Socialiste të Shqipërisë, po ashtu aktivist i legales, i shqiburgosur politik, dhe njës i zhvillime politike. Dje Shqipëria bërë një hap, bërë një nënshkrim, që hap bisedimet lidhër drejt antarësimit në BE. Si e keni po këtë zhvillim, apo del nga tranzicioni 30 vjeqarë Shqipëria? Po me që përmenë që jem njërin nga sëvillus të Partisë Socialiste ose konkretisht të pjesës ose mekanizmi të rinor të saj, në desh të ndërlidh me qeshtën e populizmi më njëherë dhe atëherë kam shku në kundërshtim e rëjmën, dhe më thonë kundërshtim e populizmi, që që më ka shkaktu pasoja mjaft rënda politike, ushtat dhe ekonomike në atë kohë, për shkak se u fokusu për qëndrimi anti socialist në atë kohë edhe në drejtim temin, dhe kjo më shkaktoj do me po jo dhe domë në historinë veprimtarisë të ime, sepse në fatë gjatë doli që kam pasur të drejtë. Po, tash kjo që ndodhi dje është një hap i madh, ndoshta gjigant i zhvillimeve përgjësie dhe shqiptare, që dikush po thotë këtu fitoi vetëm Shqipëria, apo jo dhe Kosova, gjë që nuk është e saktë për shkak se zhvillimi i Shqipërisë ndikon drejt për drejt në zhvillimin të edhe në gjendjen, në përparimin e shtetit të Kosovës. Nuk është e njëjtë sikur Shqipëria të mos ketë zënë për vende vendimmarrëse, institucione ndërkombëtare si vend me fuqi ekonomike e politike, siç është Bashkimi Evropian, dhe ndryshe të mos ta ketë këtë pozicion. Edhe normal që kjo do të ndikoj drejt për drejt në tarmën edhe të Kosovës. Se e sheni në kohë? Dhe me thonë, 2022-ta, Shqipëria e bën një nënshkrim që i hop bisedime që do të merë prapë kohë, ku shumë Republika të ishë Jugoslavis që kanë hy edhe në BE. Shqipëria nga vitin 1990 nga do, ka dollër nga ishë sistemi komunist. A është i vënuar kjo? Mendoj që është i vënuar, por është në hapin e fundit. Mundësia për të integru në Bashkimin Evropian në qendrat tjera të vendosjes ndërkombëtare, po Shqipëria ka një perspektivë të jashtëzakonshme të zhvillimit në të anë për shkak të kushteve rrethonave politike dhe ekonomike të cilat po kalon aktualisht ajo është me duke jetu me një ritëm të jashtëzakonshëm. Për shkak të fatbarësisë që ajo ka turizmin, do më thonë bregdetin e më të mirë për mendimin tim botë, dhe turizmin malor që është jashtëzakonisht i përshtatshëm për zhvillim. Megjithatë Shqipëria këto dukurinë natyrore ka pasur çdo herë, çdo kohë. Ka pasur mirë, po ka kalu disa faza zhvillimi saj prej 90-të dhe ka arritur në një gjendje stabiliteti që ndihmon tash të kapërcej situatat me shpejtësinë ose të kompenzoj humbjet e mëhershme që kanë ndodhur gjatë viteve, sidomos 90-të, por edhe
Në përgjësi, gjatë mandatut ish presidenti Sali Berisha i tili ka si synim me të kusht pozicionin e presidenti dhe nuk gjithas një mjetë të mos populizmin e përdojnë një mënyrë më brutalet, më nëshme, dhe kej ka shkaktu do më shumë të nojet. Nuk është punë asë që vetë Sali Berisha. Cilat janë në gjore, Zotri Morina, cilat janë në gjore, gjatë prej 90-es, deri 2022 që me ndëni e kënë stagnu këtë stagnimi i Shqipërisë ka është rezultati i përdorimit populizmit në rrëtjen e qëllimeve partijake dhe personale të politikanëve Shqipëri, po edhe ka qenë produkt i një situate që ka kalu Shqipëria një ndryshimi të i për ekstrem nga një sistem e monist ose diktatorial ose quhesi dush në një sistem pluralist, e ka gjetë popullin shqiptar pa përgatitur në këto ndryshime dhe kjo i ka shkaktuar turbulencat pa rikuperueshme të pa që si kanë që i kanë shkaktuar edhe gjakderdhje këti populli pa përvojë historike në zhvillime politike dhe ekonomike. Sepse si që dim, Shqipëria ka kalu prej një sistemi feudal, direkt në një sistem socialist, pa ka përtyja ndë asë një periudhë zhvillimi të sistemi kapitalist, që vendet tjera socialiste e kanë posë të kalume. Ta shë kjo ka përtim aqë i malë, ka kriju një gjendje këtë qishtë abnormale në zhvillimi të Shqipërisë, jo shprej një ma qartë gjatë vitër 90-ta, të cilat i kanë dhonë një mësim madhë popullet shqiptarë në Shqipërisë dhe mos, dhe tash si duket ke përvoj po i shërben shumë që ajo të etë me një ritëm shumë të madhë të vilimit të saj, si dhe mos për jardës socialitve në pushtetë, të cilat në Shqipëri përbajsoj një shtresë kulturore më të avancuar në raport me partim tjetër e cila përbashkon një kategori shoqërore më pak të rrëlluar. E njeni mirë terrenin politik në Republikën e Shqipërisë edhe tani e tha që ka pos një kalim nga një ish sistem komunist në demokraci e cila nuk është mundur të mbohet edhe ta më në binaret e një zhvillimi. Cilat apo kujtë mund t'ja logaresni, si suksese, udhëheqjes politike, apo qytetarisë shqiptare në përparimin që e theksuat me parë, tani Shqipëria ka ndryshuar? Ndryshimet bazën e kanë të qytetarisë, që dhe te, partijit individ vetëm përpaqësojnë, ndryshime caktumë, brenda për brenda një shoqërie, edhe ndihmojnë levizje në sa më të shpejt e këtyre loj levizjeve që është progresive, që është negative, këtu, si që thash pak më ardhë, për tjetë qëllisht përpaqëson një kategori shoqërore që përpatu shumit e tila ka arsyshmëri më të modhë në betejat politike, jo rasirë gjatë pushtetit partijës socialitet, nuk ka pasur gjakderje, nuk ka pasur reagim të pushtetit brutal që shka ndodhë mandatëve të partijëve, partijës tjetër opozitare, dhe edhe pse, ndoshta ka të pru, partijës socialitet mandatëve të funditit, pas në gjarëve tragjike në Shqipëri, gjithë e cila i kushtet edhe numbje në pushtetit, por me ardhën e Edi Ramës, përvashtisht nga dalësisë të metave, defekteve, edhe, me dhonë, mungesës një konceptisht shumë të qartë, prapë se prapë, ka levizë me shpeci, sepse e sa shëdhë më lartë kultura që përpashtën partijës socialiste e ndihmonë që vëvendit më skalojnë për situatët të rëndës që ka kaluar gjatë mandatëve tia. Po dhe shëqëria shqiptarë është pje, ku gradualisht eshtë, jo pëtëm kategoria që thashtë që përpashtën partijës socialiste. Me gjithë dhe një dhe vëvendit dhe popull ka
ka një shtres paka shumë të mirë dhe ka një të keqe. Ne du të pranojmë hapur që çdo popull në botë dhe ne kemi këto kategori që ndatë pastaj në nën kategori ndryshme, të cilat luftojnë vazhdimisht një me tjetrën. Këto dhe vetë Biblia e Koroni e të bërthejnë, dhe kjo luft me disë të keqen së dhe të miret shkakton levizjen dhe zhvillimin, ndryshimet, që ushin për para, që ushin nga mbrapa, gjatë vitet 90, mund të themi që ka pas një levizje nuk timin e përgjeshëm negativ të eqes nga mbrapa, ose të lëvizjes negative për shkak të shkatërrimit të tjerë të kohshëm që ka ndodhur atëherë, të më thonë fundoshës e industrie ishte të shumë segmenteve që janë me kultura, gjitha drejtime të shkatërrimit. Si është skenën politike të Shqipërisë? E kemi dy kombe prapë se prapë, e kemi Partinë Socialiste cila ka ndryshu lideret, ka ndru lideret e saj, ka kriju lider të fuqishëm në këtë rast Edi Ramën, po e kemi Partinë Demokratike nga vitin 1990 që kur e priti tërë. Po për të shqiptar që Sali Berisha mbaraj jetën politike, u rikthy prapë në skenë politike. Si e shenit tani? Po, sepse ta shmjashku Partia Demokratike nuk ka rritur të nxjerrë një lider karizmatik, nuk e stila, u rishfaqin njëti person. Dhe u dediko, kuptushme sepse ai më gjithë atër është simboli asaj partije. A duhet me mbetë pengi simbolizmit? Nuk duhet, po këmë do për shkak të papuqisë së partisë, elektoratit. E thëri që Partia Demokratike s'ka fuqi që të nxjerrë një lider tjetër po Sali Berishës? U tentu me Lulzin Boshin, po e pa më shfarë dohe? Nuk i ka, sepse Sali Berisha ka galu në përbeteja ndryshme. Një lider vot i fuqishëm historike tja e tja ku kalu në përbeteja të branshme dhe të jashme. Si du mos në beteja të branshme në parti. A i ka ka përqyre, ka shumë në më lukë të rabranda për branda, ka më postu shumë kandidatë, që është në startë, fillimit e krimit Parti Demokratike, dhe kjo ka kriju atë në bingje, atë ide që veç Sali Berisha është ai që mund të bëj hapa gjigant, branda për branda, Parti Socialiste, që shumë të me përshamë në Kosovë për Parti Demokratike, e qila nuk kam kapacitetë, mundësi për të bërë ndryshime, reforma shradikale, tjera, tjera, pa rikëthimin, e shumë thua që të lideri së e kishtë... Besani që Sali Berisha dhe ta ketë fuqin të elektrizen elektoratën e vete, ta kthej në pushtet Partinë Demokratike të Kosovës? Populizmi është një metodologjia ma e efektshme për të arritu qëllime, rikëthime shë në pamjet parë shumë jo normale, dhe jo pozitive. Ai është ekspert i kësaj pune, dhe jo rastësisht është përqendru të Open Balkani, dhe njësa temat të cilat shoqëria shqiptare nuk ka aftësi, për të shoqëri tje, jeve që shqiptare nuk kanë nivel për ta zbësui me shkencë, dhe kjo i bënë ata që kur kjo po përpashtëm më të bërtet një qëka dëbishme për shëqerinë dhe e përtën e rikëthen. E dim që si ka vëzëndohës e pushtet me idin anti-negociata, jo që në pomjet parë duke që është diska që dëndën pavarësia tjetë. Në vendet e Balkanin, edhe në Shqipëri, veçanërisht, edhe në Kosovë, në gjitha vendet e Balkanit, kalu një rol dominant politika amerikane. Sali Berisha duke që nuk jenë raportet e mira, me ata për faktin që është podë personën grata. Si do të kalen këtë penges? Apo do të mbetet prej e saj? Do të ishte krejtësisht për natyrshme që një kryeminist i jashëm, në Sali Berisha konkretisht, në rastet do të fiton të zgjedhë, dhe që jam shumë skeptik në drejtim, për patë mendoj që populli shqiptar ka rritur dhe në atë nivel të atë mos leja të zgjedhë një kryeminist që nuk ka drejtë të tëjë për Amerikë.
Por, populizmi thashin bulon të gjitha, ka arti për të bërë dhe të pamundshme, thojë. Dhe gjithka është e mundshme. Po, prapë të prapë, mundësit jenë minimale për fatë, pëse shqiptarët kanë marrë një përvojë, mjaftë gjatë, mjaftë thellë, që të them, për shkak të situatave. Ta e gjekomin kështë i ka kalu, 30 vjetëve, po që duket ka ka përqy tranzicioni, vendimi përhyrë në negociata me Bashkimin Evropian i jep bullen këti përfundimi tranzicional në zhvillimin në Shqipëri. Në anën tjetër kemi Edi Ramën, një kryebashkiak, pastaj një ministër i kulturës dhe kalën në kryetor partije mandatin e tretë si kryeministër i Shqipërisë, dhe del një ndër kryeministët më të fuqishëm, jo vetëm të shqiptarëve, po në Ballkan që duket, se e shihni politikën zhvillimore të Edi Ramës, qarshi i Shqipërisë, po edhe rajonit. E thashë më e që zhvillimit historike që ka ndodhë në Shqipërisë mas në vetën, e kanë imponu dhe e kanë dhja një lider që është Edi Rama, e cili më mija se tjerë ka përfaqësu anën ma pozitive të shpirtit dhe të nivelit të politik të shqiptarëve dhe ai ka tërgu rezultate dukshme në këtë zhvillim, por nuk është thjesht me ai personale e ti, jo vetëm me ti, po është një individi. Ai përfaqëson thashë më herë një kategori shtresë shoqërore, politike, ta quajmë ashtu, të shoqërisë që ja mund të rati të dalë ashtu si ka dalë një aftë i sukseshëm edhe jo populist, për shëtatëm që ka ndodhë me disa prej momente në politikin e ti, edhe pse thashtë që a i ka të meta taktuara për cilat mund plasë dhe për tonë që se ju e interesant. Cilat me ndonë jenë të metat e Edi Ramës në politikë bërën shqiptare? Meta ti e themelore është mungesa një koncepti për dëshirën të imi komplet e përëndimorë. Po ajtë mi gjatën, apot me tjetë, ajo është ma përëndimorë se sa gjithë lideret tje politikë për flasë për Shqipëri. Po të atëzomë ajë lejon, marë një shamë që të regonë që nuk është komplet me koncepte përëndimorë, lejon që autostrada poshtë atje për asë të arritë e vora, poshtë qarkullimi më i mëllë, tjetë me dy traka, e këtu në përbjesht të lartë me 4 traka, ku qarkullojnë 4-5 makina për disa minuta. Kja tjetë me kuptu që atë diçka i mungon, sepse në ndryshën nuk do të lejan të kësi situatë, përse kjo gjendje ka është rezultat i qeverisë më hershme tina. Ose demokracia branshme në parti socialiste, qëra mungon më jashtë. I nuk zbatohet si pas parime dhe regullat përgjeshme të organizimit një parti e njërë. Jo vishë ajë kuptohet, shumit të politikarë në Kosovë, në Gjerin, ndjerin statnine në për statutet veta si shkanë që vetë. A bën kjo fuqizimi lideret partis që ndrydhen pak so aspekti i organizimit partis, struktura partis, kur krijohet një lideret më i fuqishëm brenda partis? Në është për fillim, partis që alishtë ka desh një farë metodologjie diktatoriale drejtimit saj, por kënë nuk do të sotë që du të vazhdoj. Demokracia du të batohet si pas regullo parime përgjeshme që sotë i aplikon Evropa përgjësi brutalie demokratike. Këto spektakle që organizohet, ta asë një normë juridike, tjera një prej formave jo demokratike të seleksionimit pozitiv që do të ndohë mëna për mëna një partije për avancimin e kuadrave ma qëllësore në kryetësaj. E dyta, gjë që ka shkaktu edhe një farë absurditeti që
përdejsa këtë gjithë zekonisht i nivellshëm, intelektualisht e politikisht, a i mërë brenda për brenda dhe element që cilët nuk dhe të meritorin dhe qeverisnin as një pshatë. Si e shini politikë vërë në Balkanë, e cilët duke që Edi Rama posunën të jetë dominus, duke morë iniciativat të ndryshme, njërë nga diskutum lidhër drejt antarësimit të bashkimit Evropian, po ashtu ka një iniciativë balkanike, Open Balkani, ka një raport të mirë, apo shumë të mirë, me Turqinë, shihen disa paralele që tërheq, apo në politikë bërën e Zotit Rama. Rama shquhet për aftësinë e tij për të krijuar alternativa, jo varësi vetëm për një mundësie. Si që keni po, ai vazhdimisht ankohet në Bashkimin Evropian, ose është ankohet dhe shtash. Është ankohet sepse i ka gjetë alternativa të zonë për mes Turqisë e tja. Që është pozitive kjo dhe e ka shpejtu në dështa në një mënyre edhe panimin e Bashkimin Evropian. Po dhe për në Balkoni është një prej në iniciativë që menoj që kanë diku në edhe në morën e këti vendimit është për hapën e negociatave. Sepse do të ishte kështë ishte për natyrshme që këta do të bënin veprime cilat Bashkimin Evropian veç i ka në fushëbëm të ajnë e saj, si që në liberalizimi, qërkullimit total e qaj e dokumentacionit në për dogonë në atjere. A ka ndikuar edhe kriza Rusi-Ukrajinë? Edhe ajtë, besoj që, besoj, po ka ndikuar edhe ajtë, sepse Evropian me gjithatë, ko shumë fillon të japën shenjet e zgjimit nga letargjia, gjatë që i ka pluar duke me nduar që Rusia më në kushtë aftë ose gashme të bëjve prime si që ka bërë gjatë histori kësaj dhe kjoj ka kushtu të ashti me një kriz energetike që të konshme dhe të ashtë sigurisht kanë zhjerë mësime dhe me dhe pranon të dhe mështë si që përja të përbohon antore. Para se të kalom në tema tjera, kësha pas dëshirë të ndollëm edhe në dy qështë e lidhër me këtë hapin e bisedimeve. Në këtë ditë është nënshkrua edhe Republika Maqedonisë Veriore ka nënshkrua për hapin e bisedimeve, që shijet një afërsi apo një rëll vendimtar në këtë drejtim edhe roli Shqiptari Maqedonisë me krye me Ali Ahmetin, po ashtu shuam një afërsi të Ali Ahmetit me Zotin Rama, edhe apo del kjo që Zotin Rama po kryon një mbështetje ose një, mos të them, monopol në Balkan në shtetet. Shuam raportet me Maqedoninë, po ashtu nuk është keqë të thejmë edhe me Serbinë, e ka një qasje pak më ndryshë nga të tjeret, si po ndikuat kjo? Po, një ditë të diskutu një prej debatë të televizijë që që e kohës, ku a vërtet që është duke punu për Shqiptarët, për shkak se Shqiptarët kanë qenë të fuqishëm, për pa mundësi objektive për të manifestuar fuqinë e tyre, edhe për shkak të më zhvillimit të parlamentit shqiptarëve, por edhe për arsye të politikave jo demokratike që kanë ekzistuar në kalumën në përgjithësi në mallin ndërkombëtar. Tash gradualisht janë duke u hapur këto rrugë dhe Shqipëria, Kosova dhe Shqiptarët përgjithësi duke marrë rolin që në fakt ju takon për shkak të shtrijes tyre edhe për shkak të masisë tyre numerike. Tash normal që Maqedonia gradualisht do të shkojë në drejtim edhe ka shku drejt dikon këtë varësisë edhe prej shqiptarëve, jo vetëm prej faktorit slav. Kjo do të ndikon në politikën e Maqedonisë. Dhe këto mirë ka ditë do të potim të shfrytëzohet edhe Edi Rama. Kuptohet bashkë me përfaqësim politik të shqiptarëve atje që është realisht. Sepse kemi po vërejtje në adresim të Bullgarisë, për kontekstin që ishte raporti Maqedoni-Bullgari, po ashtu kemi po shumë të zënë shumë Zotin Roman.
tregu i vendosën, dhe nuk drejt pa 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 një sekund me deklarati për Bulgarinë që ndoshta dhe shkaktoj levigje, dhe pse pa me të parë duke që po e në razon Bulgarinë, mirë për çdo vend, kupton, kur ti ki drejt dhe kjo ishte një sinjal edhe për vendë fuqishme për në partitë e bashkimit Evropian që të ndërhyjnë dhe të angazhojnë më tepër për të zgjidhur këtë një mjaft delikate që u paraqit vetë rrugtimit në drejt bashkimit. Hapja bisedimim nuk do të thëtë andarsim, do me thonë që të kalën një malë problemesh, detyrash, kashi bashkimit Evropian. Sa do t'jetë në gjendje? Republika Shqipërisë t'i ka lënë këtu në afat kohor, edhe kur pritet që Shqipëria të jetë antare që t'i plecën në gjitha ato obligime që ka ndaj BE-së? E puna vështirë kry. Hapja negociata, pas taj është një kuptohet, edhe nuk është rrugë e letë. Mirë po ajo shoqërat që dim me asistencë të drejtë për drejtë edhe financiare, përveç tjerave, dhe kjo i jep mundësi që Shqipëria mund të plotësoj gjitha ato kërkesat ose kriteret që paraqiten në këtë periudhë të lëvizjes dhe bashkimit evropian. Besoj që nuk do të ketë ndonjë vështirësi pak apërsyeshme gjatë kësaj kohë, dhe Shqipëria së shpejti bëhet antar bashkimit evropian përveç gjithmonë vështirësive politike që mund të paraqiten, sepse kisha parasysh më shumë ekonomike të eqjes Shqipërisë. Zoti Marina, nëse shohim politikën kosovare, partitë për shtet, partitë opozitare, një numër i konsiderueshëm i organizatave të ndryshme politike, kanë një heshtje, një abstenim, kashi Open Ballkanit. Jeni ndër të paktet apo të rrallët që përkrahni këtë iniciativë, ku e mbështesni? Po për të zhve zhvillum kanë shumë kufizime, shumë të meta, një për i tyre është edhe gjelozia. Po, edhe që edhe në atëshmë, po nuk është normalë që përpajsus politikë të Kosovë, si të mos ata institucional të mos reagoj në rastet të tila, sepse kjo nuk është arritje vetëm e Shqipërisë, po është arritje edhe Shqiptarën përgjësisë, që thashë ma, të ajo reflekton direkt ose indirekt në zhvillim të ashme dhe krejtë popullë Shqiptarën, jo vështë Kosovës, po në gjitha të rojëve Shqiptarën. Shqë që edhe kja të regon që politika në Kosovë, në vend që edhe jetë për para, ka shënua pa mbrapa me paftës, cikin për të kuptua që mendje hapër e që e levijin një vend për para. Ka përcimi pengesave politike, ideologike, mësi egoizmit në politikë, janë ato që një popullë e ndimojnë që të jesë me shpejtësin e optimalet drejt të armës së vendit. Kjo është mjaftë të dënumshme. Cilat janë të mirat që sjellë Ballkanit, Open Ballkani, të cilat mbështetin në ju, apo çfarë mund të ndikon negativisht, po se që është në Kosovë, të cilat ka një rezistencë gjitha subjektet politike ka shijet pështetit? Dhe që është ekspert e ekonomisë për dhënë disa prej... Me ndani që ka vetëm indikacioni ekonomike? Për ta kuptu që Kosovë nuk më bazhë me përfije në Open Ballkan, si politikan mund t'ja punën politike më tepër, por dhe ekonomike të ke punën, sepse ato janë ndërlidhë. E para, hyrja e Kosovës në Open Ballkan shënon një hap drejt njohjes së Serbisë, njohjes Kosovës nga ona e Serbisë, sepse ato nuk mund të futet si krahinë autonome, apo si një rajon. Në këtë pikë, pola kosovare arsituat që spori duhet në nje. Serbia, pas taj ne të hymë në këtë iniciativë? Ta është ti me shkume me kërkesa maksimale, jo dëherë ti e përfitusë. Shveshërë thua që kërkesat maksimale një më pëtër asë nuk ka efekt. Sepse këtu në këtë
me zhumë betejë, nuk është përfshim, ose nuk janë vetëm dy palë, vetëm Kosovë me Serbinë. Po janë edhe faktorë ndërkombëtarë, që t'imponon edhe që ka planet e veta, qëllat nëse t'i aprishë të më dhonë, mund të shkaktoj edhe humbjen e asaj mbështetje të tyre, ose në pësimin e asaj mbështetje. Mendoj që ne do të ky gjithë problemi kosovës po shihet që do të shkojë hapasapi. Kjo hapasapi nën kupton që para se të kërkoj folje Serbia të paguaj fare të mshërbimit të gjitha atje, ti do të pranosh shumë zgjidhje që të ofrohen gjatë rrugës. Një prej tyre që mendoj që është mjaft dobishëllse është edhe hyrja në Open Balkan. Tyla do të mbonë të Kosovën përbal edhe ndërkombëtare si shtet konstruktiv që mund të merresh vesh me ta, po dhe do të kontribuojë edhe në zhvillimin e saj si pozicion edhe tranzit midis vendeve ndryshme, sepse është në qendër të vendeve që mendohet që do të jenë Open Ballkan dhe ekonomikisht nuk besoj që do të ndikoj. A shumë, më si vend tranzicion e tranzicional me siguri që përfiton më shumë, sepse kjo është parim në zhvillimin ekonomike të një rajoni. Apo. A është Open Balkan i cili shkaktoi krizë mes raporteve Kosovë-Shqipëri, apo ka pasur edhe diçka më brenda? Kemi po një lëvizje vetëvendose e cila me plot gojen është thirrur në Bashkim Kombëtar, në afërsimi Shqipërinë, ndërsa ndoshta tani janë raportet më të ftafta Kosovë-Shqipëri, pas vitëve 90. Për në Balkanë është që është një pretekt. Edhe kjo qeveri edhe se cila e dinë që që realisht e shka është për në Balkanë, për të i përdorin këto tema për të rritu qëllimit ngushta fatjake dhe personale. Ndoshta, gjithmonë kur një temë është paka shumë e komplikume, jo e kuptushme për mosën e gjonë, e shfrytëzojnë politikanët e parëshyshëm, ata që se kanë mendjen të vendi tyre, për kanë mendjen të pozicioni personale të partijake tyre, për ta përdojnë që ta rritë qëllimi të veta. Kjo si është dikit që vetëvendosja ka sfinu dëpërtimin politikë, një organizative në Shqipëri, ka dalë pa sukseshme dhe mendoj pa justifikueshme, jo historike, sepse kjo formë e bashkimit kombëtar të quaj indirekte nuk është efektive, nuk jep rezultate, besoj që mund ndihmoj asgjë në idenë e bashkimit kombëtar, ka rrugën e vetë që ti s'mund t'ja drejtosh në këtë mënyrë, në atë mënyrë kur ti shqefti. Si ndodhe Kosova që të jetë gjithdo herë jashtë iniciativa balkanike, edhe tani shohëm që ju raportet të mira me shtetet për rreth? Përveç kësaj, dhe rastet e demarkacionit, edhe të asociacionit jenë për tekste për të aldu qëllime personale. Dhe në qofë se kuptoha pyetjen, kjo në lidhe të më blikë e global në lidhe me status në ashtë final Kosovës, përshamë dhe markacioni ka vërtetu që ne veç kemi vënu, kemi kryu dhe atarime e mëzbesime të bardushme me politiken vendimorë, se po dhe marronit e brenda Balkanit. Kjo që Open Balkanit ndimon e laksimin e armisive historike dhe ashpra brutale me shqiptarëve dhe serbëve për arsyshme naturisht përshka këllu këtë rrëtë më dhe edhe pa pajtë të shmërishë ekstreme të vazhdushme shumë shekullore, mirë po kjo dhe më thonë që ne du të ndritim atë armisive edhe kur s'na konvenoni që ka e të gjithë. Që në përbojnë tonë është që Shqipë-Serbë të kuptojnë që ne nuk i urejmë këtë ata. Ne i urejmë thjesht përshka pretendime të tymi dhe padrejtësive të tymi. Po në qopëse na e kuptojmë që ata kanë fillu të hetojnë, të gjenë vetë vetën, të njohin vetë vetën dhe të
rinat nivelin e, politik që të pranojnë realitetin, ne do t'i ndihmojmë aty, jo mos i ndihmojmë. Megjithatë, nuk duken raportet të mira edhe mes Kosovë-Shqipëri. Çfarë po ndodh mes këtyre raporteve? Ku është problemi, zotri Morin? Rrugës në Gjetores, në traget, filloi debat midis dy personave, një Shqipërisë dhe një Kosovës, ai Kosovës ishte kundër bashkimit. Me Shqipëri, ai Shqipërisë për bashkimit. Normal që në mbështet ato Shqipërisë për bashkimit. Edhe fola gjatë, më tha, pse e dënë ka shumë Shqipërinë? Tash e se duhesh as një pikë, ma shumë se sa kjo djali që po thëtë. Ani pse tha ti e për bashkim e kjo thës është? Tash sepse kjo së din me logaritë. Unë e di me logaritë. E logaria, ekonomike, politike, tjera, komptore, manzirë, në përfundimi që neve, ne, nga konvenon bashkimi me Shqipërinë. Kjo s'ka din me bëhatë logaritë dhe prandaj, Shqiptarët nuk din të bëjnë edhe logari, se po ta din atë, du t'ka përcenë ato dalejme që janë kajnore, dalejme që fshat me fshat e tjera që në manifestumë dhe ta Kosovë Shqipëri. Na, këta pak më fjallë. Me gjithatë, shien që ka përplasje, ka përqarje, ka... Sigurisht, sigurisht, edhe këtu përqarje i shvidojnë sidomos politikanë që nuk kanë qëka t'i japin realisht t'i populli, edhe ata përmes metodës përqajës në nda e kanë shancën e vetëm për të anë shpreje dhe për të morë prajt e drejtimit shtetit. A është edhe një luftë mes liderve, qeverive, shqiptare dhe Kosovës që kusht të dominojnë? Pa, pa. Ja, vazhdimisht ka qenë, në kohë në thoshtë, për ka qenë shumë e zbe. Edhe, për pasherë edhe shumë miqësorë, për të ardhe e qeverisë fundit, ka shkaktu në ngri pazakon shumë në malonë Shqipëri-Kosovë, dhe që është mirë të jetë informumë edhe opinioni, sepse nuk i dim këto zhvillime, që të cilat jo gjithmonë jepen për publikun. Po, është krejtë në atyshme që Kosova ka, se thash, kufizime në gjitha drejtime, dhe në kuptimin politik është ma pak të zemër gjë dhe ma shumë egoiste, shpeshen ma, për ashtë ta jenë për mund rrugë individuale, për mësë në shkrimin, për mësë batimin në shkrimin, për gjatë konferenta përbashka këtyne mbledhe që i kanë punë. Mosbatimin e vendimeve për bashkëpunim, Kosova dalohet me jo korrekci. Ma shumë se sa ata. Po, është dhe në atë është, nëse jemi vend shtetë ma i ri, ma me pak përvoj atje, atje. Dhe iso vendet e tjera po senuojnë antarësimin e bashkimin e Evropian, Kosova ende nuk ka liberalizim vizash. Ku është shkaktari këtu, zotri Morina? Shkaktari kështu është kokëfërësia janë. Dëshira pa fond më përashqit patriot mas luftës, kjo është faktori e semelor që i shka këtën të një qatë loj kokëpërësia që për mene, dhe së qënë të aftë shojnë largë. Papësia me po largë shka këtën në vazhdimisht përplasje, pengesa, një pëtymin e shkjo dhe liberalizimit vita, po dhe edhe gjendjes faktike të në marrëdhënie ndërkombëtare. Shpeshherë liderët shtetëruar janë deklaruar që kushtet janë plotësuar të gjitha, po apo mbetet Kosova peng i në marrëveshje finale me Serbinë? Edhe peng që thash, në politika e Kosovës, kokëpërësia saj i shkakton mos liberalizimin e vizave, sepse ata gjithmonë e gjejnë një mundësi për të hakmarë, ose për të bërë me dije që ti do të ndryshosh politiken e përgjesh me që të shpëblesh. Më shpëblimi me liberalizim e vizë është tjerë dënim i politikës tonë jo profesionale në raport me sidomos me Amerikën. Ajo është që ty të shkakton shumë probleme, përse jo rastështi të ka premtu në disa vite më rrëve. Ty të shkakton probleme për panevesh me demarkacionë.
gjashtë vazhdan me asociacion me probleme. Dhe me një varë, qështështia, ta domë, ajo e fundit të referendumit, apo qëka ishte ajo e gjedhjeve në Serbi, ishte shkaktori kryesor që nuk u liberalizuan vitat. Se ti me gjithë kërkesë në kuindit për të lejuar gjithë, në deshës të regohës sovranist i malë, si kështë ishë të një vend i fuqishëm, dhe kjo e shkaktoj mësë reali, në to vendimin e fundit mësë reali. Këto problemet e cilat i përmendet jo, janë një kohë të gjatë, po u banë vitet e tëra të cilat, se cilat qeveri posilët rrëthyre dhe asnjëra nuk po mundet të merë vendime. Si që është asociacioni zgjidhje përfundimtare, tani ka dalur edhe lidhë me problemet me manastirin e Deçanit, e problemet të ndryshme. A do të arrijë Kosova që të ju jep kohje këtyre problemet që po përcjellin vazhdimisht në një rreth vices? E kam mjaft vështirë, sigurisht do të arrijë një ditë, po kam mjaft vështirë për shkak të etjes mollë për pushtet. Etja për pushtet i pengon lëvizjen ose proceset të shkojnë me hapin e tyre normal. Sepse, e thashtë dhe më lërë, parti tonë politike janë në një statë anë dhe primitiv të qëllimi tyre. Dhe nuk gjedhin mjetë për të arritu qëllimi të tyre. Ta është jepet mundësia asociacioni kime sëllumë. Për po ato ka në nëtë më asociacioni kime sëllumë. Edhe pse, në parim nuk është e drejtë, po është mundësia mëllë që ti më fëqizu. Që patëm fjallën e Salibre Gjishës Maharët. Edhe kja kryan vënesa. Që është mjaft dëshpruse. Njën nga vendimet e cilat ka zgjuë opinionin, brenda ka qenë në shkrimi për energji nga qeveria Kurti. Si e keni po këtë? Po, nëse në nërkoj të regoj që parulla dhe marashmi ka posë si është parulla, është gjë më tepër, pozitivë, sigurisht, është se kur gjithë një problem praktika e s'kosë tjetë negative. Ajë, plus pra në edhe elektroserverin, për cilin në një veçantë kështë reaguar në kohën kur qeveria të vitë më ashme këshin tëntuar për të bërë një marveshje cila ishte penguar pikesh për shkakim për shkakim e të fëqishme të opozitës atërshme. Ta është bët dhe mirë o shqepën, por është mirë që tja të kërkoj falje. Nuk është një dhe që i madhë kërkon falje pa problem. Nuk e ka të leusë. Këmë me ndu kështu, sot nuk me ndoj ashtu, nuk kërkoj falje përshka këtë një qëndrimi nga bëgushëm të kaluar. Në ato e shëtë të qapë edhe përgjithsi, sepse njëra, dy, tri, katra dhe ka përcen, po jo dhe një politike tonë. Zotë Mërina, shohëm shpeshere dhe lider të partive politike opozitore që kanë prit nga qeveria Kurti. Jo shohëm në diskursin e tyre politikë të thonë që edhe ne kemi prejsë tërë një qeveri të shprejsës, që delë që më shumë ka prejtë opozita nga Zotit Kurti se sa vetë ndoshta elektorate. Si e shini qeverisin e Zotit Kurti në këtu vetë qeverisja? Qeveria da, me një kipë pak a shumë burokratësh në ratë parë të batojnë vendime shepash, sësa që kryojnë politikë. Një të këne është kuptuar gabimisht që vendi jetë përpora me përmes dhe gjushmërisht. Jo, për kundrati një politikan longut ministri do të ketë sovranitet mendimet vetë, aftësi për të kryuse, pa pas nevoj për instruksionet vazhdushme nga shepi tina. Kjo ekip aktual nuk ka atë mundësi dhe shumë dëmshë, sigurisht që shumë që të me e të betë për me arritë me bove pra të mëdoja. Jam konkret të dëmë shtarë që kërë kështë e minister fatmirime. Arriti, sepse fatmirë kishë kuqi,
kish sonitet, kish kapacitet dhe u vonë në gjitha të ndërtime. Ka orë tjetëri pas ti, s'ka po asgjë, sepse ka prit vetëm për shepit. Kur e gjithë një qeveri t'il, nuk mund është me arritë rezultate. Vele, shpesh e që ditëm si po arritë të ca rezultate edhe Rome me një ekip, që si të mështë 2-3 pej ministra, se me i të gjenë as u dhe të lokal, pa i ka morë atje. Me që thatë ka një legitimitet mbi 50%, a do të thëtë që duhet jetë një qeveri më foqeshme në vendimare, apo kemi lider të guxim shumë drejt një zhvillimi ekonomik edhe politik të vendit? Do shëqëri ka vlera, ka vlera në aspektin politik, në ka kuadro e tjera. Kaj probleme është si të nxerën ata në që përfaqët, jenë në kryjë të drejtimit vendit. Këj koncepti që thash i morës pushtetit me gjithë kushti imponon pastaj veprime negative se seleksionim në vazhdu shumë negativ të kuadro, që pa mundësëm pastaj ndaljen si përpoqët të kuadrove cilësore cilat do të ndimonin shëshin të este përporat. Po si ishë një partit opozitare, ka shi i pushtetit? Aktualisht. Aktualisht. E doptë, përgjësi e doptë. Kemi qeveri përkoshme të nga ona Parti Demokratike, është një veprim i pamaton, i ngoqëm, sepse është parti njërë për partive politike. Me 16 deputet, kjo është një mekanizm me emra është masë, si që emri qeveri, nuk delë shumë i arsyshëm, ose të të bëhet me gjitha parti politike, ose të mos bëhet tjerësht. Për shumë, me shansonë, jam pjesë e Parti Demokratike, po përshëndonë në borën tim, partija ka përnoj për përshëm të institucionën brandas, për brandas sajtë komisionëve tja, po jem të marë përsti për emra është marë, pëse kopimi në këtë rast i është më thashit, nuk është në atëshëm, se është imi ka kryu një qeveri përkoshme, e të nënhije kur ishte vetëm partija demokratike në pozitë. Dhe ishin në rëthona tjera nga këto që janë të satë ku partija demokratike është një prej partive, ose kryesorja që akuzohet për më zhvillimin normal të Kosovës gjatë 20 vjetëve të fundit, nga una e pushtetit aktualit. Apo jo shkën pak, apo po jo bënë favor edhe partit opozitore, qeverisë Kurti, që të konsumohet në pushtet, për faktin që nuk po shumë që po ngrisin do një kauz kërshi qeverisë Kurti. Opozita nuk do të prejtë vetëm dëpsimin e sa edhe në bipot në dëpsimit të pushtetit të vetë ngritet pa merita dhe pa një aktivitet ose angarim real të saj, për të demaskuar, diskredituar atë mënyrë aktuale qeveri ishë në Kosovë, që është jatë zakonisht e datë. Gjemi një qeveri që asë një pun nuk e shetë datë sajmë. Në cilu në për Kosovë nuk vrejnë asë një shenjë, është asë një sinjal që ka një lojë, që fa të do të ndryshimi për brenda Kosovës. Ajo normal që bjenë, po nuk mi aftonë. Opozita du të regoj profesionalizm më të leartë, duke të ndjerë në si përpo që kualitetet e veta më të mdoja, dhe që përpajsojnë më mirë mendimin opozitarë. E jo me mënyrën drejtanishme, e cila nuk jep mundësi opozitës të dalë dinitoze përballë pushtetit aktuali. Shpesherë kemi po që aferat të ndryshme korruptive, po ashtu punësimit të ndryshme në kodrë të qeverisë Kurti, më shumë opozitarizm po bëjnë mediat, sëso vetë partit opozitare. Po, sepse partit opozitare nuk kanë ka përcy, asë bilas endë se kanë fillu reformimin domosdoshëm, që do duhet të ndote për shkak të ati të rënjes nga pushteti. Rido Ranje kërkon analizë. Analiza ndjerë që 100% ndjerë në përfundim që të të bëshë ndryshime. Këtë ndryshim nuk ka ndohë në pozitë.
mas ndodhja këtij ndryshimi në pozitë e ka krijuar një situatë interesante që shtypit jetë opozitarës e vetë partit politike dhe që shtypit dhe të arrejtë dhe është duke luftuar për arje në sajnë për shtetë. Kjo së ndodhë. Kjo do të ishte një sinjal dhe më në një fuqishëm për partit që do të bëjnë veprime konkrete që të shojnë malatë, po. Por, Ledeken, nuk mund të them do një gjë konkrete, por për PDK-në dhe Aleancën, po kam shka të themë edhe është mirë që të reflektojnë. Zëte Marina, edhe për fund kësha pos dëshirë një opinion të juin lidhër me dhëmat e specializuar, apo gjukatën speciale, po shijet një livizje, nesër pritet që Kuvendi Shqipërisë të miratë një rezolut lidhër me Tribunalin e Hagës, akuzat e Dikmartit, po ashtu kemi po një livizje pak edhe të medjave në sensibilizimin e opinionit dhe sensibilizimin e faktorit ndërkombëtar që po bëhen dy vite dhe nuk dihet ka edhe si po shkon ky proces. Kosova ka pas nevojë që përpon dy kompozit ma diplomatike në bot, ati blindor dhe përëndimor, të ndërmar veprime të randa, si që është gjykata. Dhe në këtë drejtim, nuk kam asë një mendim jashtë asaj që e kom shprehur edhe në të kaluar në lidhje me gjykatën. Por është natyrshme që kërkohet një sensibilizim më i madh, shumë i mirë dhe reagimi e veprimet e Edi Ramës këtë drejtim. Premtimet e tij që do të në Parlament Evropian do të kërkoj domthonë anulimin e atij vendimit më. Po ashtu edhe dje po të një deklaratë për media. Po, përderi sa mbi botë nësaj shka unë kam vetë në këtë akuzë, nuk ka argumente mjaftueshme që të akuzuaj të dënohen. Mund të dënohen do njerë edhe mund të, po jo si ekip, sepse dënimi si ekip nuk kishte pasur të rënda për Kosovën. Po jo është për Kosovën, po përveç NATO në cilë ka bashkun në ngusht me atë ushtëri. Dhe dole asaj si terrorist i bjen keq, përshka këse del që NATO bashkunon me organizata terrorist në mënyrë publike. Po, për te kësaj, unë mendoj që do t'i shkua dhe në fond të kësaj rrugë e këti procesi politik që ka ndohë, që lije dhe i përdejt me Hagën, ata do të dalë një ditë para mishtajt dhe të shpallu papajshë. E gjithat, procesit për duket që do tjetë i stërzgjatër, po kalon, po afruen gati dy vite, i cili nuk ka filluar ende. Ka është njëri përstërhitje procesit që ka ndodhë ma, edhe me Ramu Sharatin, edhe me patë mirëlimin e tjerë, edhe me ndojë që do të ndodhë një i taj gjohë, si shka ndodhë, përshka këtë atyre që po këtë që i përmenda. Pak ma e që mos hi ma mandetoje e të mos morëm kohë më tepër. Zëte Marina, falemderit që ishe pjesë e misionit tërë. Falemderit shumë dhe për te edhe për televizionit të vejt. Shumë falemderit. Shumë kësë ndërrua, falemderit nga ju që ishe pjesë e misionit tërë. Mirë beqi, shihim në emisionin e radhës.